Bravo, vajza, bravo, bravo, bravo. Maxi Gjezik, vajza. I thot dhimbjes ik. E gjeni në çdo farmaci, mund ta përdorni për dhimbjet e mesit, për heqjen kur keni probleme me dhëmbadhën, dhimbje koke. Për vajzat, gjatë ciklit të tyre e plot dhimbje të tjera. Lexoni me kujdes flet udhëzimin që kanë brenda çdo kuti. E gjeni në çdo farmaci. Është një kombinim i ibuprofenit me paracetamolin. Shumë më i fuqishëm se secila nga këto të pirë veç e veç. Po jo, që ka jo vetëm për dhimbjet, është edhe për temperaturë, për rrethë, për gjëra patjetër, patjetër, po kjo ishte double action. Pak e dhimbjet për kuptuar. Double action. Se çfarë efikasiteti ka. Pa. Bajza, me aksion të përgjithshëm. Dhimbje koke. Me fiu sudem koka një herë. Na po. Çfarë kemi sot? Kemi A e keni nga pima dhe ato e kje dhe në koka, po, na, oke, ha. Oke. Pa, pa. Unë e kam për dhimbje truri, për shumë, kur... Unë e kam për dhimbje gjani. Ta e kam për tëmsin, për luksin, pa, të ndryshme. Nga që më stresoni ju të dyja e pi nga një koka dhe njëherë. Bajza, që flet, që ka dëshirë, thot, të jem mësues e noti. Është vajz e spektrit të autizmit. E ka pasion të jashtëzakonshëm notin, është me nivele të mira në gara që bën etj etj. Mirë, po problemi është lumiku, megjithëse vetëm gjatë verës patëm këtë olimpiadën, si quhet ajo më? Po. Lëret olimpike. Lëret olimpike. Kishte një kategori të madhe garash për njerëzit me aftësi ndryshe. Në spektrin e autizmit dhe jo vetëm, në shigjet, në kërcime, kujtu, nuk kishte sporte për ta. Po kjo bëhet fjalë për këto vende, Italia, Franca, Gjermania, Kanada, këto vende që na kërkojnë sot, si e pamundur, po marrin. Na kërkojnë sot në gjujnë, na ulën përpara për të bërë një kamp për azilantët që kanë dhënë. Na, nuk keni për ta bërë dot kurrë. Sa ta këto punë kanë kaluar këto gjëra të tjera. I kanë hequr këto sikletë këto me komër për të. Universiteti i sporteve, dikur Instituti i Futurës Vojo Kushi, ka menduar dhe kishte dy kuota për fëmijët me aftësi ndryshe, spektri i autizmit. Mi po, tek interesoheshe më maja vajzës, po jo po në ministri, se ka ministria, jo e kemi ne, jo ministria, një ti morëm ato dy kuota, një ti i këthim për fëmijët. Dallata është që kishin dy kuota, po s'kishin program. A ishe dhe këshu, e? Po, i kishin dy kuota, po s'kishin program. Po për që i keni për ato dy kuota? I bom pra, për thënë që ja, ne si universitet, kemi për krajmë, fëmijët me aftësi ndryshe, me spektrin e autizmit, etjere. Në, fjalia ka, që fjalit për të thejmë dy. Bajtëm në universitet, për jo, ne s'kemi program, thot, dojtë në bëjë ministria. Ministria thot, ne, dojtë në bëjë universiteti, ministria, universiteti. I ku kuota dhe kaq dhe moj. Ha, qëfar vëndi? Si edhin kuotat pa pasu një program? Një metodik, një kurikul të caktuar për këtë lloj kategorie studentësh që duhet të ndjekin një pasionin e tyre. Dikush në atletik, dikush në not, dikush në një sport tjetër, hedhje çekiçi. Është e trisht që në 2024, siç i bën të gjithë në olimpiadën që u bë. Është e trisht që në 2024 akoma nuk e kuptojnë që ata janë dhe kanë nevojë të jenë njësoj si të tjerët. Dhe janë, kanë prirjet e tyre specifike. Vajza ka pasionin e saj absolut në not. E çfarë bëm ne? Institucionet, si shoqëri? Asgjë pritet tash në fund fare, na thot rektori, në bashkëpunim me Universitetin e Romës, po, bëjmë një kurrikul, bëjmë një studim të përbashkët ata me ne, pastaj do e shohim. Thot shoku Mitro, më ndjeni që do e them, po kështu thot, pordhi kali në derë të hanit. Hapi i parë. Që kishe të bësh ti? Të bëm mësues. Për çfarë? Mësuese për të përmbësuar kalamojve notë. Notin? Pse noton shumë mirë? Po. Po qen shumë note? Po, më pëlqen. E në fakt historia është tepër e veçantë, pasi në stop është drejtuar një nën e një vajze me aftësi ndryshe, ka çrregullime të spektrit të autizmit, por që kërkon të edukohet, të arsimohet, konkretisht në Universitetin e Sporteve. Unë kam vajzët 20 vjeç, e kam me aftësi ndryshe, kam mbaruar shkollën e mesme. Vajza është shumë e mirë në not, në kërcim, ajo ka shumë dëshirë të bëhet mësuese noti. Unë më interesova te Universiteti i Sporteve. Më thanë që ne kemi një kuotë, por nuk kemi program. Dhe programin e bën ministria. Unë shkova te ministria dhe më tha,
që programin e bën universiteti, ne thjesht e miratojmë. Ministria më kthyer përgjigje që kuota nuk ishte më, sepse ishte kthyer për fëmijë normal. Ne kemi pas kërkesa, ndërkohë që unë ngela ndër të tyre. Dhe kemi kthyer për fëmijë normal. Dhe gota ime ngela automatikisht pa shkollë, që është një fëmijë që ka nevojë më shumë se të gjithë për të shkuar në shkollë, sepse po e pret me shumë dëshirë shkuarin në shkollë, sepse ajo ka shumë qejf, shumë pasion sportet dhe po pret mami unë kur do shkoj në shkollë me shokët e mi. Se ka që vështirë mërë buri dhe, si ka mundësi mërë. Po ima këta e dini që kanë dy kuota, pse nuk menduan gjatë gjithë verës, ose vitit që kaloi, që janë dy kuota të cilat duhet plotësohen. Mua më duket absurde, nuk e di si është ligji, po që presin ndosha, me gjithë dhe ministria ka specialisë që të bëjë ajo një program, apo një kurikul për këto lojë këtë unë që. Vetë profesorët atje të universitetit të sporteve, që merren për ditë me këtë lloj gjëje, që kanë këtë lloj trajnime, që kanë këtë lloj specializime, shkolla, akademi, ku diun, ka një problem që ka të bëjë një program, po jo vetëm për kategorinë e notit, për hedhjen e çekiçit, për harkun, ku diun çka ka tjetër plot, ka plot fëmijë me aftësi ndryshe që kanë dëshirë, kanë dëshirë sportin. Patjetër që po. Dhe në mos sigurisht e ka treguar që janë shumë të aftë për bërë sporte, muzikë, por duhet të jepet mundësia. U të jepet mundësia. Jepet në përvendë. Mozartit, imagjino ku do kishe shku puna, po thosht ai që s'kemi kuota në për kuota për Mozartin. Sepse Mozarti ka qenë një spektrit autik, pak nësi shton, se ne s'kemi jetuar në të kohë. Ishte e shtator 2024, ku dy kuotat në me laçke me plaçke. Sigurisht ne nuk kemi program për fëmijët me aftësi ndryshe, por këto dy kuota do kalojnë ke. Po dhe kuotat s'mund t'i majmë tani në ajër gjatë gjithë kohës. Do jemi diku. Edhe unë këtu, pa dashur ta demonizoj situatën, apo t'jemi keq, pikërisht këto dy kuota i marrin pikërisht për në fund fare që të kalojnë tek një që duhet. Pra na duhen tre kuota për fëmijët me aftësi ndryshe, apo studentët, ta themi. Pastaj thuat s'na erdhi njëri. S'na erdhi njëri, dhe tak, një miku, në një shoku, në ku diu çat drejtë biri. Ashtu, ha? S'ndodh, e pra që di që s'ndodh. Ndiqeni. Në shtator të vitit 2024, zonja drejtuar në misionin Stop është njohur me shkresën e Ministrisë së Arsimit dhe Sportit, ku në fakt është bërë rialokimi i dy kuotave për student me aftësi ndryshe në student normal. E në fakt, për të kuptuar se pse ka ndodhur kjo kërkesë nga ana e universitetit, ne i drejtohemi dhe takohemi me dekanin. Vendosja e kuotave, rialokimi i kuotave është një proces për te meje. Lidhur me kuotat, ato janë vendime senati që i kanë miratuar, Por unë kujtoj që nëse janë korrekt, që i kam thënë që paralelisht duhet të ketë një korespondencë me gjithë dhe kryesisht me Ministrinë e Arsimit dhe këtu. Ka qenë te Ministri i Arsimit, është bërë kërkesa dhe nga Ministria është thënë që për këtë vendos institucioni, vendos universiteti në atë rast. Kuotë për aftësi, ndryshe, deri tani nuk ka. Kjo është për të parë që s'është më e këti fakulteti, kuptohet, sepse kuotat vlerësohen, rivlerësohen, riorganizohen nga senati akademik. Si veprohet në këtë rast? Ky rast është që në qoftë se vendimarrjet e autoritetit më të lartë, që është Ministria e Arsimit, janë gjithë me radhë, thotë, ndryshe nga që s'keni kuotë, merreni këtë kuotë dhe zbatojeni për kategorinë e aftësisë ndryshe. Pra, ishte dekani Universitetit të Sporteve që thotë e vendos Ministria e Arsimit programin. Bajtëm ke Ministri i Arsimit, që punë kemi në, do të bëjë universitetit dhe ajtë në bje dhe ne miratojmë. Këtë punë zgjidhin ju, miqtë ndërruar, zotëri të ndërruar, sepse nuk jemi këtu për thonë nëse bonjoni apo tjetri. Janë dy institucione, ministri dhe universitet, që e hedhin topi njëni tjetrit. E bo ti, e bo jun. Bëje ni, se është... Pra ti po thua, që nëse ne shkojmë viti që vjen në të njëtë në kohë. Janë pra duke thonë jo e bo ti, e bo jun. Ti mendoj që dojetë bërë programi? Jo. Vë bas publik. E, bravo. Publik. Sepse, pra, kjo ministria, përdo, thotë, s'na kanë sjellë asë një kuotë ata të universitetit, pra që thotë që kemi një kërkesë, dhe ne ta miratojmë, apo ta bëjmë e kujtën fjede. Pra, thjesht, këtë vendosin e kuotave,
apo këto banderolat, apo këto aktivitetet në ditët kur janë pikërisht për këto lloj fëmijësh me aftësi ndryshe, janë një hipokrizi e madhe e të gjithëve ne. E të gjithëve ne është një hipokrizi sepse në realitet ato përballen përditë me vështirësi nga më të ndryshmet. Pa hyr pasaj ke bullizimet e diskriminimet e sharrit. Por një pyetje kam gjitha. Për të dyja palët, edhe për të dhënë. Me që mamaja e vajzës është interesuar gjithë të kohë. Si ka mundi që askush nga ju aty, si ministri, si në universitet nuk e vuri alarmin, që thoshte, por i sekond, se s'ka program. Pse duhet mamaja të vidhet ju sjellë ju programin? Pa. Kur merrni rrogën për këtë punë. Çka që thjesht, i mbarova, mbarova. Jo që të dalë ke momenti tjetër. Eha! Ministrio del Arsimio, ndigjeni. Nëpërmjet kamerës së fshehtë zonja drejtohet Ministrisë së Arsimit dhe Sportit, ku duhet thënë që rasti i 20 vjeçares me çrregullimet e spektrit të autizmit njihet mjaft mirë nga kjo ministri, por megjithatë zgjidhja sipas tyre jepet vetëm në Universitetin e Sporteve. Po vidi rënë në Universitetin e Sporteve. Atëherë mbresa ime është me aftësi ndryshe dhe ka pas për të regjistruar tek Universiteti i Sporteve. Aty ka marrë përgjigjen që kuotat që kanë qenë për studentët me aftësi ndryshe janë kthyer mbrapsht dhe janë për student normal, të themi. Po kthehet nga universiteti, besoj ti e di, jo ministria. Përgjigja e universitetit ishte që ne e kemi bërë këtë gjë duke qenë se kishin ngelur vendet boshë. Ndërkohë që ime motër, prej 6 muajsh, ka qenë te dera universitetit për të interesuar për këtë gjë. Ata s'kan sillur për fëmijë me aftësi ndryshe. Nuk e sollën ata se ka shumë qindra herë atje. Se nuk e sollën ata. Ka lecu vetë Universitetin e Sporteve dhe kam pritur të jetë një kohë për gocën. Dhe kur i pash ja nuk i më tiket shkuar aty. Nuk ke sporti nuk ka sjell për asnjë fëmijë. Pse nuk e bëri sporti këtë Universitet e Sporteve? Që të sillte një kohë për këtë vajzë. Përgjegjësia i ngelet atyre që nuk kanë thënë vajzë dashur, ti je në kohë, hajde dorëzo dokumentat, e kemi një kohë, ja kosha jotja. Po unë se di pse atë zonjë e binin këtu në ministri. Jo po kështuna, jo po ashtuna. Hip se të vrava, zbrit se të vrava. Amon më rjavë. Ti sa herë ka shku mamaja, ka qu dhe letra. Dhe askush se ka dhënë ujë në të për dhënë nuk ka program. Edhe e di që arë më dhimë se të sinqerisht uroj, realisht uroj, që nëpërmjet meje mos ta kuptoj vajza që këtë vite ka të pamundur të filloj shkollën tek Universiteti i Sporteve për pasionin e saj, sepse të keqen xhaxhi në këtë vend kshu janë gjërat. Po vetëm në këtë vend askund tjetër për ty. Nuk ka një program, nuk ka një kurrikul, nuk ka ekspert akoma, ministria thot universiteti, universiteti thot ministria. Uroj që vitin tjetër Gentiani mos ta fitoj këtë basin publik që bërin. Publik. Dyshim e kam. Po kërkoj falje publike. Dyshim e kam. Por uroj që vitin tjetër ta fillosh nga e para, ose të fillosh atje ku ke ti dëshirë. Jemi me rektorin, po, e thotë s'kemi akoma një program, atë që u tham, sepse s'kemi ekspertët. Pra, ministria aprovon kuotat pa pasur një program, pa pasur ekspert, pa pasur specialistët, dreqin e të birin e këdju që fërë tjetër. Edhe pse janë kuotat të specifikuara, janë për njerëzit me spektrin autik. Ndihjeni pak vazhdimin. Bën asgjë. Po. Sot po takuam me rektorin e Universitetit të Sporteve ku na shpjegoi në mënyrë të hollësishme se nga çfarë pengohet regjistrimi i 20 vjeçares me çrregullimet e spektrit të autizmit. E nga ana tjetër, në fakt në këtë universitet nuk mungon dëshira e mirë për të integruar këtë kategori. Çështja e kësaj kategorie, ti nuk janë sportistë elitar, neve në universitet do të kemi një program të dedikuar për ta, i cili ky program nuk është bërë akoma. Neve nuk kemi akoma në gjendje për të mbajtur student, se duhet të krijojmë një grup të veçantë për ta, që të kenë programin e tyre dhe të kenë ekspertët e tyre. Ne s'kemi as ekspertët dhe as program për këtë. Nuk kemi bërë programin sepse programin do të bëjnë ekspertët, ata që ne nuk i kemi. Ne jemi në fazë me Universitetin e Romës që po punojmë fort me shumë shpresë këtë vit për të bërë një master për fëmijët autik. Unë do të shpresoja dhe besoj fort që brenda këtij viti ne të bëjmë një program për ta, sepse duke lidhur gjithmonë me masterin që ne kemi parashikuar për bërë me Universitetin e Romës. Dhe nga viti që vjen, nëse çdo gjë do të shkojë kështu, duke pasur në qendër vëmendje pranë fokus për këtë punë, atëherë ne do të kemi pasaj mundësinë për të hapur kohë. Nëse ministri do ketë vullnetin që bashkërisht me ne ta ndërtojmë këtë program,
neve do fusim gjithë forcat tona çfarë kemi këtu, do marrim edhe eksperiencat e tjera për ta bërë programin dhe paraprimje me programin. Po punojnë në Universitetin e Romës që të bëjnë një program. Po, pa tjetër, punoni. Pra këtu në këtë vënd nuk ka ekspert, nuk ka, kujtun, e të mersh. Ekspert ka këtu, po këtu nuk ka njës që kujdesen, thonë, ore, pse kjo gjëja nuk është në vëndin e duhur? Kaq. E kuptot i... është çështje motivimi. 24. Fëmi të spektrit autizmit kanë kaluar kushtet disë sa breza që kanë pas pasion diçka tjetë, po kanë përshtimin që është përplas dhe era në fëtyrë. S'kemi ne, s'kemi ne program, s'kemi ne specialist, s'kemi ne kujtion që është tjetër. Ndërkohë mbetem për ta mbyllur atje ku e hapa, ke lojrat olimpike, olimpiada që u bë. Sa gara kishte me atlet me aftësi ndryshe, me spektra, apo pa spektra që dolën, morën medalje ari, kujtion që është tjetër. Sigurisht nuk janë nivellet e rekordeve të sportistëve të mirëfillt, apo të nivelleve olimpike, por mes tyresh ka rekordmen sa të duash. Ne, e pat. Kthehemi pas pak. 067-220-88-88 Denonconi me video çdo gjë që ju duket e padrejt, sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju.